Po si u duken të çmimet? Po si duken është skandal, se si duken? Skandal. Për pensionistat bilet paktën unë që... Ti është për shumëllë një produkt që ti e kete domosdoshëm? Po domosdoshëm, karota, buka. Po tani për shumëllë e ble më pak? Po më pak, e ke mullë dozën, aq, sa... Në më shko kështu, kalojmë në atërfi e marojmë krejtë. Ja ta pysim të zotrin me qenë. Po e zotri, sa qeni bukur? Si të duke në këto rritje e të shmimit? Zemër të i duke të rritje e shmimit, po të shpëtohet, sidomos për pensionistët i ka hullë në kaot pare. Po për shumull, qëfar blini ju? Diçka që më për para blinit shumë, tani blini pak fare se s'ju del. Më të shkira për të pidu me mërë pak edhe buk, jo... Dhe tjera që duke. Nuk ka... Mavë që nuk është në rejtë. Shumë valendinderit. Mirë më gjesi. Si ju duke të rritja e çmimeve? Shumë keqë, jashtë masë keqë. Cili është ai produkt për shumë që... Më jam pensionist. Me më në gjenina. Me 150.000 lekë mujtë. Nuk delë. Me rrëtë utin, me gjenina.